mund të ikësh. Poezi nga Bashkim Golemi. Vërtet, do t'ikësh? Nuk besoj. Thuaj se bën shaka me mua dhe busqesh, si që ditë ti të busqeshësh. Jo, nuk mund të shuhen mëngjeset me shpresat plot jet që shoh çdo ditë në sytë tu, si dy diej të bukur që mbushin me dashuri qenjen time. Jo, nuk mund të vdes shpresa që të mbes një mash pa ngjyrë e ngrirë në ajër. Në çdo çast ka dhuruar jetë të veshur me ngjyrat e pranverës. Nuk mundet zemra të jetë një organ që rreh pa emocion, dhe unë një kompjuter organik që kryen dëshirat duke memorizuar çdo gjë si objekt pa jetë. Jo, nuk mund të ikësh që unë të shoh pemët në imazhin e dëshpërimit tim të zhvishen nga dalë duke u tharë. Dhe zoqt, para këmbëve të mia të ulur, ti ushqej me dramcat e dhimjes të zbutura me lotët e ngrohtë. Dhe shpirtin që dridhet në hapsirë, në ndjellin e zbet, në peisazhin gri, nësa zemra pikon gjak. Nuk mund të ikësh që unë të mbetem një dimër në mes të verës, një hije në trotuaret e qytetit, një klithëm në hapsirë. Nuk mund të ikësh.